Kreu i Partisë Lirisë i Lirmeta ka dënuar incidentet e shoqëruara këtë të hënë në kryesinë e kuvendit, ku garda pengoi futjen e institucion të deputeteve të opozitës. Dënojmë është për si militarizmi dhe institucionit më të rëndësishëm të Republikës, kuvendit të Shqipërisë. Asgjësimi të drejtave kushtetuese të opozitës është sulm ndaj pluralizmit politik dhe llogaridhënies para qytetarëve. Meta theksoi se Partia e Lirisë mbështet vendosmërisht qendrimin e opozitës. Partia e Lirisë mbështet vendosmërisht qendrimin e opozitës në veçanti. Garantimin e gritjes e komisioneve e në kuvend, të trejtë në opozitës për të zgjedhur për fajsuesit e saj në komisionin e reformës zgjedhore. Garantimin e në shqyrtimit të të gjitha projekt ligjeve që opozita ka dhe depozituar në kuvend dhe që blokojnë për vitesh. Deputetet e opozitës përfajsojnë zërin e mbi 700.000 qytetarve të silët kanë të drejtë të dëgjohen. Kjo krizë e rëndë nuk zgjetë me gardan e Republikës, por me respektimin e kushtetutës dhe regulorën e kuvendit, si baza e funksionimit të dekomokrasis dhe shtetit të së drejtës.